Kom, e presa Ardien Badivuku në studio. Ardien, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se na ke ardhur. Si gjeta. Faleminderit shumë që je bashkë me ne. Mas nikuhet gjatë, po. Kënaqësi që po takohemi sërish për organizime të tilla. Faleminderit shumë. Besoj më me energji se kur duke qenë se një vit pandemia veç ja u morri. Po. Është vërtet si vjet të shënojmë edicionin e tretë të festivalit, duke filluar nga 1 qershor deri me 6 qershor, prapë në shoqërinë të Shqipërisë. Duke sjell si gjithmonë DJ-t më të madh të industrisë së muzikës dhe muzikës elektronike, duke sjell shumë turist, duke sjell shumë turist nga gjithë bota, duke promovuar Shqipërinë, duke promovuar kulturën tonë, ushqimin, mikpritjen e kështu me radhë. Në fakt Unumi është një prej festivaleve që ka marrë vëmendje kështu nga gjithë nga vendet e tjera, jo vetëm nga Kosova e Shqipëria, qysh prej edicionit të parë. Kjo ka qenë ideja dhe vizioni jonë që në Shqipëri, në Bregdet, të bëhet një festival ndërkombëtar i cili do të vizitojë trojet shqiptare. Do të që do të cilë shumë turist dhe shumë të huaj, edhe normalisht do forcon ekonominë e veriut të Shqipërisë apo turizmit të veriut të Shqipërisë. Normalisht kjo gjithë përmes muzikës, përmes aktiviteteve artistike kulturore, edhe Unumi këto e ka arritë me bëu për një kohë shumë të shkurt, me një ekip të përkushtuar shumë. Një ekip meks nga Kosova, nga Zvicra, me një drejtor shumë kreativ nga Anglia. Thonë të gjithë së bashku për një kohë shumë shkurt, apo qysh në edicionin e tretë, kemi fut Unumin në top listat e festivaleve ndërkombëtare për të vizituar. Po që ka do të ketë këtë edicion? Duke qenë se keni pas rastin një vetë, kështo dy më sakt, po, me analizu komplet. Në të thonë drejtën, Unumi u ngrit me në nivel tjetër gjatë pandemisë, apo pas karantinës, duke patur parasysh që u bë festivali i parë në Evropë, edhe gjithë vëmendja u kthy nga ne, edhe normalisht ka qenë një sfidë e madhe, do të thonë gjithë media, gjithë turistë, gjithë aktere. Po i shojmë edhe një sapangë prej këtij edicioni. Po, më thonë këta janë turistët që ka posë nga gjithë bota, më thonë ka posë njerës nga Tel Aviv, nga kë... Shpresoj që edhe me papara orë. Shqiptarë në Itali, jom nga Greqia, vendet të ndryshme, po që ka... Po nga Malta, nga Tel Aviv, nga Australia... Nga shumë vende, edhe kemi parë që kureshtja ka qene madhe për krejta që i ka marrë lindriti në intervista, që kanë tregu për interesimin e madhe, veç të e po në social media, sa shumë përhapje ka posë. Më lehen i kjo tregoj shumë interesant. Ka një turist nga Australia dhe i ka pëlqyer Unumi, ka bërë shoqëni në Kosovë edhe që nga kohë Unumit ende është duke jetuar në Prishtinë. Më thënë që ka pëlqyer kjo... Seriosisht? Po, është seriosisht. Muna me ta aftu një ditë në emision. Me shumë kënaqësi, me nxit po presh. Është rast shumë unik dhe specifik. Të me kemi taku në festival Korpi Australis, dhe me thonë që nga koha në me të endesh duke jetu në Prishtinë. Ka gjithë qëshni, ka gjithë ngrotësi, dhe është ashtë tipi që eksploran gjithë botën. Po si dhe që të jetë, kjo është edhe ideja, dhe me thonë që të vinë njerës të vizitojnë vendin, të vizitojnë festivalin, të qëshrojnë nërmet veti dhe normalisht të kryojnë kontakti miktësi nga gjithë botën. Si është konceptu kjo edicion i si vjetë? Më tregova që do të kenë më shumë se 70 artist që do të performojnë gjatë kërinet dhe... Njëre kemi lancu fazën e dytë të artistave, do ketë edhe artista tjerë që do jenë surpriza. Kemi lancu bishta dhe DJ të muzikës elektronike, ndërta jenë Seth Roxel, Bach, Sonja Munir, John Dimas, Traumer, Vera, Rares, si dhe shumë të tjerë, ka DJ lokal dhe DJ rajonal. Më thëmë disë këta DJ apo artista dhe në shpërndarë në tri skena kryesore, dhe më thëmë skenën kryesore main stage, skenën e plajit, i cila si vetë do tjetë totalisht ndryshe, se dhe skenën e pisha dhe është një skenë e cila muzika nuk ndalet për 24 orë. Për sa ka posë diri tash interesim të njerëzve për me i marrë këtët? Interesimi ka fillu qysh kur ka mbaru edicioni i dytë, të më thonë. Interesimi me njerë ka fillu për edicionin e tretë, sepse neve kemi lancu line-upin
qysh në tetor të vitit 2020. Dhe që nga atëherë kam fillu interesimi, biletat, prenotime, sepse tuajt i planifikojmë këto gjona shumë ma heret. Nuk janë si na shqiptar që në moment fundit. Javën e fundit ta kanë në bilet. Ka fillu, domethënë interesim kemi qysh nga tetori i vitit 2021, mas pasaj në 10 ore është rritë interesimi pak ma shumë. Tani që kemi lansu fazën e dytë të line-upet, interesimi është rritë dukshëm edhe kemi hyrë në atë fazën e fundit të përgaditjeve. Normalisht një muj ma heret, shkon në një pjesë e madhe ekipit aty për të përgadit skenën, logistikën, vendin, se dhe qyteti Shëngjinit është duke u mobilizu. Jemi në kontakt të vazhdueshëm me prefekturën e Shëngjinit, Bashkinë e Lezhës, Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit, Ministrinë e Kulturës, me Bashkinë e Tiranës, ku do kemi një disa aktivitetes apo priporti në Tiranë, e kështu me radhë. Por duke qenë se ne jemi dëshmitarë, sa artistët e me fond botërore keni pas pjesë të festivalit, sa po është problem nështë ta me i sillë truet shqiptare? Nuk është problem, vetëm thjesht i ftoni pagunë dhe vin. Po normalisht do të krijohet një farë imazhe, një farë bagazhe, domethënë normalisht ne vetëm çysh vitin e parë kemi sjell emrat e mëdhej, duke pasur parasysh që jemi një ekip që kemi një bagazh 15 vjeçar, domethënë në këtë fushë, në këtë industri, edhe normalisht tashmë për domethënë çka bujë numri, domethënë shumë menaxhmente na shkruajnë vetë dhe na i ofrojnë timin të interesuar me kimi këtë DJ apo me ne këto, domethënë tani që kemi buj shumë edhe jemi ngrihen në një nivel tjetër, menaxhmentet vetë na shkruajnë, ka DJ që shprehin interesim me armë shumë pa parë veç me 100 pjesë të sajna, domethënë e kemi kalu këtë svit që ka qenë fillim. Edhe normalisht çdo vjet shkon vetëm programi tu perfeksionu, organizimi, festivali shkon tu bë më i madh, turizmi shkon turit, pjesëmarrja shkon tu bu më e madhe, domethënë kjo shkon në mënyrë graduale. Po pse prap Shëngjini apo kështu ka me funksionu gjithmonë? Po duke qenë se ju keni mundësi realisht me lëvizje edhe në përvende të tjera bregëtare. Me thënë drejtën, ideja është që të bëhet në veri. Në Shëngjin, sepse Shëngjini ka një pikë që pse analizojmë, se ndoshta njerëzit nuk i kanë analizuar këto gjëra, po neve kemi analizuar sepse Shëngjini është një pikë gjeografike dhe strategjike në mes Kosovës, Shqipërisë, Malit Zi, Serbisë. Domethënë për shembull aeroportin e Tiranës e ka vetëm 1 orë, aeroportin e Prishtinës e ka 2 orë gjysmë, aeroportin e Podgoricës e ka 2 orë, domethënë është një farë epiqendrë domethënë e rajonit ku njerëzit e kanë qasjen shumë lehtë, edhe në mënyrë ajrore, edhe në mënyrë toksore, edhe normalisht Rana Hedhën është një vend që është shumë i pak eksploruar, ka shumë bukuri, shumë elemente në një vend. Dhe e ka veçantinë vetë Rana Hedhën, ai ka ato pishat i vjetra, ka një mal që është i domethënë nuk ka ndërtime fare, ka detin. Domethënë jemi interesuar që bashkë me Ministrinë e Turizmit atë që ta zhvillojmë atë pjesë të bregdetit të Shqipërisë. Por sa ka ndikuar sta festivali UNOM që me u ndreq infrastruktura në këtë vend? Ka ndiku, normalisht që ka ndiku dhe do ndikoj infrastruktura, do të regulohet çdo vjet. Qyteti i Shëngjinit do të e ka kuptuar sa është e rëndësishme përkroja e infrastrukturës e logistikës të UNOM-it, sepse normalisht ata presin ndikon të 15.000 turist në qershor, që është jashtë sezonit, edhe normalisht që Bashkia e Lezhës apo Prefektura e Shëngjinit do të mobilizohet që ta rregullon infrastrukturën, të rregullon kushtet, të bën mikpritjen në mënyrën sa më të mirë, sepse siç më duam kemi turist nga gjithë bota, edhe ideja është që ata turist të vinë, të kënaqen, të kenë kujtime të mira që të rikthejnë prapë. Kjo është ideja. Po sa mrave që tash më jam bërë publik edhe që kemi pas rastin me pa, mundemi me bona jam publik prej këtyre surprizave, Nuk pëm të regojnë atë, nuk pëm të regojnë se i nga bisedime dhe pa konfirmu nuk mundemi kur zhjo nuk me publiku, po do ketë disa surpriza interesante, kështë që ne do vi prap edhe njëra para festivalit, para festivalit do vi prap edhe normalisht që do kemi mësi
shpalosim më shumë detaje, të flisim më shumë rreth organizimit transportit, rreth aktiviteteve që do t'i kemi gjatë festivalet, aktiviteteve ditore, se dhe shumë gjërat e tjera. Unë falenderoj shumë sot që ke qenë bashkë me neve dhe për këto informacione që na ke dhënë, këto informacione të para. Unë me nxe për pres marë prapë, të uafruve, të më dhe 2 muaj kanë mirë. Është shumë e vërtet. Dhe koha për shkon shpejt, kështu që shihemi së shpejti. Shihemi së shpejti, falenderoj shumë. Është koha me